Fokus i kryesor në pjesën e parë mbetet Kosova dhe për të folur rreth situatës në Kosovë kam uh, drejtorin e Institutit Shqiptar për Gjeopolitik, zotin Sadri Ramabaja. Përshëndetje profesor. Përshëndetje nga Prishtina. Faleminderit për ftesën. Profesor, do ta nisim me një insert dhe do të rikthehemi më njëherë në studio, inserti numër 1, regjia. Kreministri Kosovës Albin Kurti shpreu fundjavën e kaluar shqecimin për pranin e ushtri sërbe, 50 metra nga kufiri me Kosovën, duke cilësuar këtë si një provokim të qartë. Në përgjigje të gjithë këtyre shqecimeve, ka reaguar edhe misionin NATO-së në Kosovë. Këfori sëqaroj se ishte informuar para prakisht nga forcët e armatosurat sërbis për një aktivitet të zakonshëm patrullimi pran vijës kufitare dhe se të njëtat informacione janë komunikuar edhe policisë Kosovës, Misioni i NATO-s në Kosovë pohoi gjithashtu se monitoron rregullisht situatën përgjat kufirit, edhe se ky aktivitet patrullimi nuk ka sjell ndonjë ndryshim në gjendjen e sigurisë në rajon. Kfori është i pozicionuar mirë për të monitoruar rregullisht situatën përgjat kufirit. Vlerësojmë se ky aktivitet i fundit i forcave të armatosura të Serbisë nuk ka përcaktuar ndonjë ndryshim të situatës së sigurisë në zonën në fjalë. Thuhet në deklaratën e Kforit, i cili mban një pranë të dukshme dhe fleksibël si dhe monitoron nga afër situatën në mbar Kosovën. Gjithashtu komandanti i Kforit mbetet në kontakt të ngushtë me të gjithë homologët e tij kryesor, përfshir përfaqësuesit e organizatave të sigurisë së Kosovës dhe shefin e shtabit përgjithshëm të forcave armatosura të Serbisë. Zgjidhja e çështjeve të pazgjidhura përmes dialogut është çelësi për të garantuar siguritë qëndrueshme në mbar Kosovën, si dhe për të ruajtur stabilitetin rajonal, thuhet në njoftimin e Kfor. Zodhi Ramabaja, ndërkohë që Albin Kurti e konsideron këtë një provokim, letë themi, të, të, të serbisë ndaj, ndaj integritetit territorial të Kosovës, këfor që të sonë dhe thotë që shikosi kjo që diçka e pare e mruar, ne kemi njoftuar fësëkën për, për këtë afrim të këtyre forcave, pastaj kemi vërqishin që thotë janë thjeshtë aty për e, ku di për problematika shumë... Drut. Or, për drut, shumë ordinere. Si është e vërteta dhe qëfar për ndodhë në kufi me, me Kosovën? Po, kishim për se një nxarje të paralajmruar, një kronike para uh, të paralajmruar. Zurtat lartë të serbisë kishin paralajmruar para, para prakisht se më 14 të torë pikrish në ditën kur më uh, do të, të filon të procesi i Berlinit, pala Kosovare, ata vazhdimisht e identifikojnë me Kryeministrin e Kosovës, në gjashëm si që po bënë edhe një piesë për fatkeq e medjave, si në Tiranë, si në Prishtinë, një luftë speciale kundër personit të Kryeministrit të Republikës Kosovës, dhe e, e, si pas palë e do të kemi një provokim nga pala Kosovare. Uh, për fat të, të miru, pa e qartë, është uh, demantua shumë shpejt kjo, sepse është pikrishë Serbia ajo që destabilizon rajonin, dhe në këtë rast bëri një provokime ordinerë, do të thosha unë, sepse si pas ligjit për mbrojtjene pyjeve, sepse, uh, për gjegjës për ruetjene pyjeve në Serbi, janë ekskluzivisht uh, rojet e pyllit dhe forcat e brendshme ndërkaç arsyetimi nga ministria e brendshme e Serbisë se kishim bënim me një aksion me një veprim për të vënë disiplin prersit e pyjeve dhe ruajtjen e pyjeve ishte thjesht një arsyetim banal. Për fat keq kjo shkelje e marrveshjes së Kumanovës, po bëhet në syt e këforit dhe me arsytimet kësaj natyre të po. këforit për dështimin e ti në rastin konkret. Sepse ka qenë dhe tyre këforit, jo uh, në emër të marveshjes të toleroj afrimin diri në 50 metra, po spaku një kilometr nuk dhe duhet, uh, duhet të afroshin trupat speciale të ushtëri serbe kufirit të Kosovës. Dhe këtë dështim nuk mund të ambulojnë me kumtesat kësaj natyre. Pra, po thoni që është dështim i këforit më shumë se sa, dhe themi, uh, provokim i sërbis. Jo, jo, gjithësësia ishte provokim i sërbis, por ishë qëruar me një dështim të këforit dhe me një arsutim uh, që nuk do uh, uh, të duhet të ishte të dilte nga zyrat e këforit. Po, si e, si e ledzoni këtë, qëndrim të këforit, përsa i përket pikërisht këti që me drejt ju e konsideroni provokim, provokim banal gjithsesi, por që forësat ushtarake nuk janë asë njëherë, nuk duen marë, nuk duen duen marë gjithmonë seriozisht, le të themi. Dhe pas kësaj kumëtese kum të këforit, pasoj pas taj provokimi tjetër në orët e, mbrë, e vonat të mbrëmjes dje. Një patrol gjithashtu e gjandarmarisë sërbe, kaloi pikën e, e në Merdar e, dhe u pozicionua aty ku nuk do si të duhej sipas marrëveshjeve të që kanë nënshkruar të dy palët për e, monitorimin dhe e, mbarvajtje në pikat kufitare mes dy republikave, oh. mes Republikës Kosovës dhe Serbisë. Pra, Serbia me këtë kontest të këforit, disi u uh, trimrua se mund të bëjë edhe provokime tjera. Si pas ekspertve të sigurisë, Serbia tashma ka ndryshuar pozicionimin e pikë vështrimit provokuës. Nëse derit së fundmi, përçëndrimi ishte kryesisht në verion e Republikës Kosovës, që në një mënyrë ose në tjetër edhe kishte një falë logjike, pas dështimit brutal të 24 shtatorit të vitit 2024, ajo tashmë është orientuar në lindje të e, Kosovës, në zonën që en, e, në mes Kamenicës dhe Prishtinës, që është kryesisht e pabanuar që është e vërteta dhe është zonë malore. E, në këtë pik, ata do të provokojnë edhe e, her tjetër në rase do të tolerohen tutje. E qartë, e qartë. Do doja t'ju pyetem fakt edhe për këtë provokimin, por kjo është për sa i përket asaj ngushtësisht gjës, le të themi asaj që ndodhi dje. Po ë uh, së Serbisë për të qenë gjithmonë ajo që do të tentojë të destabilizojë veriun. Do të thonë, a jemi në kushtet që Serbia vazhdon ta ketë si objektiv kryesor këtë? duke të sajot e ka pranuar dështimin në veri dhe po përçëndrohet ta destabilizoj politikisht Kosovën dhe ta mbajnë në presion. Provokimet e djeshme dhe të pa djeshme ishin në, edhe si rezultati një presioni psichik në Beograd dhe një nervozizmi tipik sërb në raport me sukseset e Republikës Kosovës në procesin e Berlinit sepse Kosova në procesin e Berlinit doli fituese në disa plane. E para është bllokoi gjitha të zhurm atë tentativë për ta izoluar, ë që për fat keq pati edhe zëra nga diplomat të papërgjithshëm. ë dhe e dyta bëri një veprim të gjestit të mirë në raport